Boksieri shqiptar o zviceran i lindur në Gjakov, Arnold Gjergjaj, ka arrit një sukses të madh për gjithë sportin kosovar dhe atë zviceran, tu u shpall kampion i Evropës për peshat e rënda të boksit profesionist për shtetet jashtë Unionit Evropian, pasi nokautoi në rundin e 9 Boshnjakun Adnan Redzovic. 29 vjeçari i njohur me novkën Kobra ka nokautuar 10 sekonda para përfundimit të rundit të 9 kundërshtarin e tij. Kjo është fitore e madhe dhe konfirmim i vlerave të boksierit kosovar, i cili tash pritet të sfidojë vetë titullin EBU. Nëse nuk pranon ndonjë sfidë më të madhe në karrierë, sikur titullin interkontinental apo i botës. Es ist unschreibig. Mir kommen fast die Tränen raus. Ishte vërtet vështirë, nuk besoja se ai ka mund ngrit pas rrëzimit në rundin e tretë, por ai vazhdoi të bëjë një ndeshje të mirë. Jam shumë i lumtur me këtë fitore, tha Gjergjaj për mediat zvicrane. Gjergjaj edhe në këtë takim është paraqit me tre flamuaj në brek, atë të Shqipnisë, Kosovës dhe Zvicrës. I pa më poshtëni 29 vjeçar është pjesë e peshës së ran të ringut profesionist nga viti 2009. Ndërsa deri më tash, ka shënu gjithse 26 fitore, 20 prej tyre me nokaut dhe nuk ka asnjë humbje apo barazim. Me rastin e kësaj fitore, Gjergjaj ka marrë urimin nga bartësit e institucioneve shqiptare. Kryeministri në IKE Hashim Thaçi e ka uru në profilin e ti në Facebook të shkru "Urime Arnoldit Gjakovës, Kosovës dhe Shqiptare, i dëshirojmë suksesin në kategorit e radhës, pse jo edhe të botës", kishte shkruar Hashim Thaçi.